Gjatë natës, prurjet ujore të Kirit kanë qenë të shumta dhe të rrëmbyera. Në afërsi të urës që lidh bardhajt me qytetin e Shkodrës, ka pasur edhe gryerje të brigjeve. Më lart tek bloku i parë i shtëpive në Bardhaj, gryerja rrugës tashmë është bërë rrezikshme për banorët edhe 20 shtëpitë e para. Është një pikë ku përplasen egërsisht dalgët e Kirit, ndaj nëse nuk ndërhyet për ndërtimin e pritës, rrezikohen rreth 300 shtëpi, thon banorët. Po i mram, domethën, e deset nadje ka hangur 1000 metra zyze, domethën i dom. Tash të shihet, domethën, qarta se këtu ka met vetëm 1 metër rrugë më, 1,20 cm rrugë. Vetëm gomat e makinës binde. Tu tash me i këtë rritëm si ka Kiri, maksimumi dhe me thanë edhe 2 ditë punë ka këtu, me kalu nara. Kujt kaloj nara, i tash uji, aktualisht, është drejt me nivelin e tokave. Rreziku këtu është shumë i madh. Bile me pa këto mram këtu ka kënë katastrofë, si ka kënë komplet gizaj, ka kënë një mushën plet me uji. Na këna disko tu, të administratori, në bashki, prefektur, ju këna thanë të tani, po së Se s'na varë kush me vjallë. Vetëm i ta shpia që janë i tu, në gungë ti, dhe me thonë, fillë në bregë ti, janë gadi 10 shpia. Si që kanë thonë edhe tjertë, ba me hinë si ka hinë 73-shin e përpara, rëzikohen, dhe me thonë, 1200-300 familje. Sepse, i bjen drejt një aty, del në përara i kesh kënë të ura ki, ban kërdin, dhe me thonë, i rënën barë dhe i ba me nëllë ma aja punë, se nuk venë kush dojë ma në atë punë. I ban thirë edhe herë, kërë ministri, administratorit, kryetarës bashkis, prefekturës, marrë të me bo arginaturi të ojërë, për mes me kap shpijat. Atje me bo pëjtet sekundare, që kur janë bo në kohën e partijës punës, i kapër ishë vetë ujë, erozioni, me fjallë, kështu është shumë problem. Gjedimri për shkak të prurjeve ujore të Kirit, është thuaj se pa mundur të punohet për ndërtimin e pritave në këtë zonë. Banorët kërkojnë që bashkia dhe prefektura e Shkodrës, si dhe shtabi emergjencave civile, të dërgojnë specialistët për të evidentuar situatën në teren. Kjo me qëllim që të shoqërohet me projekt investimi për të ndërhyrë që në pranverë me ndërtimin e pritave mbrojtëse. Ndryshe banimi në këtë zonë sa vjen dhe bëhet më i rrezikshëm.